Kimia analitike është disiplinë eksperimentale e cila merret me përcaktimin e përbërjes dhe përmbajtjes së substancave. Fjala analiz rrjedh prej fjalës greke analysis, që do të thotë zbërthim në pjesë përbërëse. Sipas kësaj, lënda e kimisë analitike është mësimi dhe zbatimi i metodave për përcaktimin e përbërjes kimike të substancave apo të përzierjeve të substancave. Analiza kimike cilësore ose kualitative dhe sasiore ose kuantitative ka në rëndësi të madhe në zhvillimin e kimisë si shkencë, por edhe të disiplinave tjera shkencore të cilat shërben me metodat kimike. Të gjitha ligjet themelore të kimisë, ligji periodik i elementeve, ligjet e Faradejt për elektrolizën dhe shumë të tjera, janë dëshmuar me anë të rezultateve të fituara me analizë kimike sasiore. Krahas kësaj që analiza kimike zëvend të rëndësishëm në shkencë, ajo ka edhe rëndësi praktike në jetën e përditshme. Cilësia e lëndëve të para, përcjellja dhe kontrollimi i proceseve në repartet e industrisë, ndotja e ajrit, ujit dhe tokës, cilësisë ushqimit dhe banave, si dhe probleme tjera praktike, zgjidhe në bazë të rezultateve të fituara nga analiza kimike. Kontrollimi i cilësisë së produkteve të gatshme në shumë degë industriale sot është e paparamenduar pa metodat e analizës cilësore dhe sasiore. Laboratorët mjekësorë përdorin procedura të sofistikuara analitike për të treguar informacione të koncentrimit të substancave në lëngjet trupore. Titrimi është një metodë e thjeshtë, por shumë e dobishme për teknikën analitike.